Ndëlimin nga policia për drejtimin e makines në gjëndje e të dehur ka vënë në pranga pas 6 vjetës autori në një prej vrasive më të bushme në vendin ton. Dorian Keqi, 20 vjeqë nga Kurbini, dyshojët së shtë autori vrasis së Saimir Jakut, ishtë drejtori operatorit të sistemi të transmitimi të energjisë elektrike për rajonin veri orë të vendit. Atentati që i mori jetën Saimir Jakut dhe mbeti i plagosur Gjergj Prenga, ndodhin në nëndështator të vitit 2016 në Rëshen. Lajmin për arestimin e Dorian Keqit e bërit të ditur kreu i policisë e lejës dhe Bi Bushati, e cili u shprej gjithashtu se krimi është porositur nga një grupi fuqishëm kriminal, që operon në zonën e kurbinit dhe të lejës, por për shkak të jetimit, e mri grupit nuk u bëjt ditur. U bë kapja dhe ndalimi i shtetasit si dëkë, 20 vjeqë lindur në kurbin dhe badnuës në kërruj. Ky shtetas, në bashkëpunim me shtetas të tjerë, dyshot se ka kryer krimin e vrasjes së shtetasit Sajmir Jaku, kundrejt pagesës. Porësitësit e vrasjes dëshohet të jenë një grup i strukturuar kriminal që vërpron në qarkun lejsh tashme të identifikuar dhe në nënhetim nga anë e policisë. Arestimi i Dorian Keqit ka qënë rastësor. Burime nga grupi e timor bëjnë të ditur se 20 vjeçari u vunë në prangat e policis një javë më parë, teksa undalua pasi ishte duke drejtuar automjeti në gjëndit të dehur, por edhe pale e drejtimi. Pasi janë marsheja të gishtrinve, efektivët kanë zbuluar në sistem sa to përputheshin me shenjat e gishtrinve të gjetur në automjetin e djegur pas atentatit ndaj Sajmir Jakut dhe Gjergj Prengës. Pas ekzekutimit mafios të Samir Jakut në qëndër të rëshenit më 2016 autori lëvizi në drejtim të kurbinit, por pa rritur ende në fshatin Skuraj, a i ndalon dhe i vë flakën automjetit. Policia në atë kohë kam pritur në vendjarje dhe poshtë makines, ndër të tjera i gjeti një bidon që kishtë mbajtur lënd se benzin. A i është marrë dhe examinuar ku u registruan edhe shenjat e gishtrive, por për 6 vite me radhë nuk u identifikua dot se kujti përkisin ato ndërsa dosja hetimori u regjistrua pa autor. Pas eksaminimeve të kryra nga policia shkencore, hetuesit kanë arritur në përfundimin se Dorian Keqi është autori vrasje së ishtë drejtorit të osëtës, indeluari për njare në rënd, nuk ka prenuar të flasë dheri më tani. Nërko që policia dyshon se e ka kryer vrasjen kundrejt pa gesës të bërë nga një grup kriminal, që gjithashtu është identifikuar. Vrasja e Samiriaku dyshojt se lidet me një sak vrasjesh mafioze, me motive hakëmarje në zonën e rëshenit dhe kurbinit, ku janë shënuar disa viktima. Më 28 prill 2017 në Itali, u ekzekutua shteta si Gasper Reci, i cili u qëllua me 4 plumba. Policia dyshonte se vrasja e Gasper Reci mund të ishte kryrë si hakëmarje për vrasjën e Saimir jakut. Pak më vonë më 6 shtator të po ati viti, vritet 31 vjeqari Kreshnik Gjini në komunën e forestit të Belgjikës. Gjini ishte nipi sa e mirë jakut dhe u dyshua se ishte vrar në shenja këmarje për ekzekutimin e gas për reqit në Romë. Më pas ndodhi dhe vrase Armando Gjinit në qëndër të qytetit të rëshenit, e cila pasoj me ekzekutimin e kastriot reqit, gjithashtu në qëndër të qytetit të rëshenit. Të gjitha këto krime që ende nuk janë zbardhur, dyshohet se kanë lidhje me njëra tjetërën, ndërsa arestimi Dorian Keqit pritët e dhrit mbito.